Rrugë dytësore dhe ata që shojnë lagjet më të larta të qytetit të Tetovës vazhdojnë të kenë probleme me mos pasrimin e rrugëve për në këta lagje. Banorët e lagjes 126 mbi Arabatin Babateqe në Tetov janë ankuar në rrjetet sociale se vetë kanë bërë pasrimin e rrugëve. Pashtu banorët kanë theksuar se duhet që edhe rrugët tjera të mirëmbahen dhe jo vetëm ato kryesore në qytetin e Tetovës. Po si pastrojnë kur kanë kalojnë masun e hedhën vorën në përderë në zonë. Se kanë pastruar dhe një fërë? Jo, sot kanë dalë pak. Kemi të një apel për institucion? S'kemi kur gjonë, duhet të pastrojnë atë shmanë, pak vitën të një apel. Që e pastrojnë në rrugën. A keni vështërsi, a asë një me vetur? Po si e ketë në zëngjirin, a së ndalëm iq, sa dhe në të pravu më shimë në dalë, në iq, në së më shimë në dalë. Në orët e pasdites, komuna e Tetovës ka dalur me një njoftim ku thuhet, sot ka vijuar mirëmbajtje e rrugëve kryesore dhe unazave në qytet, por makineria për pastrim të dëborës është koncentruar kryesisht në rrugët dytësore dhe lagjet në periferi të qytetit. Deri më tani janë kaluar pjesë e poshtme e rrugës 126 që njihet si Bregu i Diellit, rruga 185 dhe disa rrugica mbi qarshinë e epërme, lagje Dardania, rrugë e Vardarit, Lezrit Miladinov, rruga e Cetinskës si dhe disa lagje tjera brenda qytetit, njoftojnë nga komune e Tetovës. Mëtej bëhet e ditur se gjithashtu është duku pasruar në vazhdimësi rruga Selc-Lac-Vic, si dhe rrugica dhe rrugë brenda këtyre fshatrave. Në këtë drejtim rrugor tani më janë angazhuar 2 maqineri për pasrim të rrugve. Rruga Shipkovic-Brodec-Veshal-Bozovc është duku drejtuar edhe sot dhe e njëjta është në gjendje të kalueshme. Edhe sot të gjitha kapacitetet për pasrim të dëborës do të jenë të angazhuara maksimalisht deri në orët e mbrëmjes, kur edhe do të bëhet trajtimi bulevardeve dhe rrugve dytësore me kripë dhe rërë. Orët në vazhdim, makineri shtesë do të dërgohet në rruga 126 për të hapur dhe deblokuar tërsisht këtë lagje, teksuan nga komune e Tetovës.